Ju përshëndes edhe një herë, miq të nderuar, faleminderit që keni gjetur kohë për të ndëgjuar këtë video. Sot desha të marr pak kohë në këtë video që të jap disa komente lidhur me një video në internet nga Hoxha Shefqet Krasniqi. Arsyeja pse dua ta bëj këtë është për shkak se në këtë video përgjigjja që Hoxha i nderuar jep ndaj një pyetje është vërtet nuk ka habitur këtë shumë edhe do ta shohim më vonë sepse por së pari dua të them se shpesh kur një person është i famshëm, kur një person është i popularizuar, kur ai thot diçka ne shpesh i marrim fjalët e tyre automatikisht si të vërteta edhe nuk ndalemi për të marrë kohë për të parë se nëse në fakt ata çka atë çka ai person është duke thënë është në fakt e vërtetë. Edhe kjo është çka ndodh në këtë video që do ta dëgjojmë në vazhdim. I nderuar i Shefqet Krasniqi është duke ju përgjigjur pyetjes se a ekziston origjinaliteti i Biblës sot. Dhe përgjigjja që Zotri Krasniqi jep sinqerisht më ka habitur. Më ka treguar qartë se Hoxha kur Hoxha flet kur Zotri Krasniqi flet për Biblën, ai vërtet nuk ka idenë se çka Bibla thot. Nuk i di sa a ka lexuar Biblën ai plotësisht apo jo. Por një person me një nivel të tillë akademik do të mendoj se e ka lexuar Biblën, por përgjigjet që ai na jep në këtë video tregon se vërtet ai nuk e ka lexuar Biblën me kujdes. Dhe do ta shohim arsyen se pse. Kështu që ajo që do bëj është që do ta dëgjojmë përgjigjen e tij komplet, është diku rreth 3 minuta në fillim dhe pastaj do të kthehemi prapë edhe do të ndalemi në disa pika edhe do t'i bëjmë disa komente lidhur me atë që Hoxha thot. Kështu që le ta ndëgjojmë një herë tër videon edhe pastaj do të vazhdojmë edhe ta shikojmë më në detaje se çka i thot. Kjo është përgjigjja. Pyetja radhës, a ekziston libri i shajit Bibla i lutën për gjithë? Bibla ekziston, edhe në kam këtu, la Bibla ku është. Kjo është Bibla. Dhe unë herë, e qëri Biblën, me krahëzu disa gjërat të cilat i ka thonë Korani, e mi shiku pastaj se si kam këta, pra të rësi kam lëngë të dhe letra, shumë bende, kam lezu, kam marë citatë të ti për injilave të ndryshme, e kështu më radhë. Biblia, në realitet, është për mbledhje kjo. Kjo është për mbledhje, e dhjatës e re, edhe dhjatës e vjetën. E të vratit, zbritur Musaut Alehi Selam dhe e injilit zbritur Isaut Alehi Selam. Biblia, a ekziston, kje ekziston, këtë botën është, në të nëgjuhë të botës të shta. Por, pyetja më e mirë dhe këtë qenë, a ekziston originaliteti Biblës. Gjithësisht, kjo Biblë që është në duar tona sot njerëzve, a thua është e njëta, e cile i ka zbritur Musaut dhe Isaut, përgjegja është shkurt dhe qartë i ju. Sëpse kjo është devijuar. Dhe këte e cikë qarta zë Korani, në shëma jetë e Koranor. Fawajlu në ledhine këtu bune bi e di, thëmë e kulu në hadha më në dillah, li e shtëru bihi thëmë në lkalita. Fawajlu në lehu mimma këtë këtë e dihim, fawajlu në lehu mimma e kësipu. Ata shënën me dur të tyre, ata, priftat të tyre, arabin të tyre, ata, pëthët Allah, ata, e shenuj me duart e tyre dhe thoi, kjo prej Zotit. Kjo prej Zotit. Ka ndryshime. Ka ndryshime. Edhe këtë ndryshime, edhe veti prenujnë ata.
pastaj edhe cili lexon Biblën, veçanti Injilin dhe Jotën e Re, edhe shef katër Injilat e i krahazan, e shef se në shumë sene këta kundërshtojnë binë kundërthënje njëri me tjetër. E s'ka mundësi Isa i dashni Zotit, me thonë një herin ka në 700, apo Musa atje, apo Davidi, Davuda, për kërë dhe qofë, kërë të regojt për gjarët pigat me hershëm, kanë qenë të zami 100.000 ushtarë, në gjilë të tila kanë qenë 400.000, pa kanë qenë 100.000, cilë ka qenë? Se për thua shtu herë ashtu. Pinë këntër thonje. Së dhe që tjetë, në esencë, në bazë, po, në esencë, në bazë, në esencë, të vrati, zëburë dhe në gjili, janë libra të shajta, të Allahu të zëgjel, që i ka zbirë të pejgamberëve të tyre, por janë të ndryshuara. Kjo pra është e tërë përgjigjja e Zotit Krasniqi. Tash letë fillojmë edhe të ndëgjojmë pjesë edhe të përgjigjemi disa gjërave që a i thëtë. Kështu që letë fillojmë. Pyetja radhës, a egziston libri i shajt Biblia i lutën përgjigjë? Biblia egziston, edhe në kam këto, ja Biblia ku është. Kjo është Biblia. Dhe unë herë, e qëri Biblën, me krahëzu disa gjërat të cilat i ka thonë në Korani, e me shiku pastaj se si i kanë këta. Pra të rësi i kam lënë këto dhe letra, shumë bende, kam lëzu, kam marë citatë të ti për i njilave të ndryshme, e kështu më rarë. Dhe të këtë shofim që Zotë Krasniqi e ka Biblën, dhe a i thëtë, nga kjo pjesë këtë kuptojmë se a i thëtë se e qelë Biblën her pas here, e në zënë atë për të bërë krahasime, a i nuk tha specifikisht se e ka lexuar Biblën plëtsisht, kështu që nuk mund të përfundoj se nuk mund të them se Hoxha e ka lexuar Biblën, sepse a i vetë nuk e tha këtë, a i vetëm tha që e ka lexuar pjesë, por edhe ndoshta e ka lexuar të tërën, kështu që nuk mund t'i përgjigjem kësaj. Dhe të vazhdoj me pjesën e dytë. Biblia, në realitet, është përmbledhje kjo. Kjo është përmbledhje, e dhjatës e re, edhe dhjatës e vjetër. E të vratit, zbritur Musaut Aleyhi Selam dhe e Injilit zbritur Isaut Aleyhi Selam. Kjo është sakt. Ajo që thëtë Zotë Krasniqi këtu është sakt. Biblia është një përmbledhje e librave që Perëndia dërgoi përmes profetëve, duke filluar nga Mojsiu. Dhe gjithashtu në Bibel kemi edhe Ungjillin, katër ungjëjt. Zotë Krasniqi nuk përmendi në detaje, por në Bibel gjithashtu kemi veprat e apostujve që vinë pas ungjëjve, dhe letrat që disa nga apostujt i shkruan disa kishave dhe individve të ndryshme mbas rëngjallës së Krishtit. Dhe në fund kemi edhe librin e zbulesës të shkruar nga apostulli John, i cili na tregon për gjëra që do të vinë në fund për fundin e botës së këtu. Kështu që kjo është e gjithë përmbajtja e Biblës, edhe Hoxha ka të drejtë se Bibla është një përmbledhje e librave të ndryshme. Le të vazhdojmë. Biblia, a ekziston, kje ekziston, këtë botën është, në të nëgjuhë të botës, të shta. Por, pyetja më e mirë do të kishte qenë, a ekziston origjinaliteti i Biblës. Gjithsesi, kjo Bibël që është në duart tona sot njerëzve, a thua është e njëjta, e cila e ka zbritur Musaut dhe Isaut. Përgjegja është shkurt dhe qartë, jo. Më erdhi shumë mirë që e qartësoj pyetjen, sepse të thuash se ekziston Bibla, normal që Bibla ekziston. Këtë e tha dhe Hoxha, ka Bibla plët, ndoshta edhe në gjitha gjumët e botës, në shumicën e gjumëve të botës. Por pyetja është se ekziston Bibla originale, a ekziston
originaliteti i librave që Perëndia i zbriti para se Kurani të shkruhej. Edhe ka të drejtë, Hoxha, kjo është pyetja që duhet bërë. Edhe përgjigjja e parë që Hoxha i jep është me plot bindje se edhe përgjigjja është ju. Edhe fakti se ai, për shkak se ai e tha këtë përgjigje në mënyrë shumë bindëse, kaq bindëse, në fillim më bëri të mendoj se ndoshta ai do jep disa argumente lidhur me këtë, disa argumente të fuqta që siç themi ne astupi nuk mund t'i luaj. Mirë po, ajo që ka erdi pas kësaj, ajo që ka thët pas kësaj, vërtet me ka habitur edhe është kundër të asaj argumenteve të fuqta. Kështu që le të vazhdojmë me atë që ka Hoxha në thët tash. Përgjigja i tha se përgjigja është ju, dhe thët Biblia originale, libret se si u zbritën në originalitet në tyre nuk ekzistojnë. Në kjo është arsye pse. Sepse kjo është devijuar. Dhe këte e cikë qarta zi Kuran. Në shëma jeti Kuran. Fa vajlu në ledhine këtu buni bi i di. Thumë e kulu në hadha me nindillah. Li e shtëru bihi thëmën në kalila. Fa vajlu në lehu mimma këtë pëtë i dihim. Fa vajlu në lehu mimma eksip. Ata shënojnë me dorët e tyre, ata, priftat e tyre, rabent e tyre, ata, po thotë Allah, ata, e shënojnë me dorët e tyre dhe thojnë, kjo prej Zotit. Kjo prej Zotit, ka ndryshime, ka ndryshime. Hoxha thotë se përgjigja është ju, definitivisht ju, se Biblia nuk ekziston. Originalitetin e saj. Dhe përgjigja është so, ju thot Hoxha sepse kjo është devijuar. Edhe pastaj thot se këtë e cek qartë Kurani në shumë ajete. Edhe vazhdojnë me citimin e një ajetin nga Surja 2 apo Surja Bekare, ajeti 7-9 që thot, në fakt duhet ta lexoj këtë, mirë ata që me duart e tyre shkruajnë librin. E pastaj thonë kjo është prej Allahut, që për këtë të kende një dëbi të vogël materiale. Mirë ata që qëfar kanë shkruar me duart e tyre, dhe mirë ata qëfar kanë fituar. Kjo është përgjigjja Kuranit, se pse Biblia nuk ekziston në originalitetin e saj. Dhe kjo përgjigje në fakt mu shpesh më ka habitur, dhe arsyeja është sepse Kurani, sipas Kuranit që sipas Islamit Kurani është vërtetuesi i librave të mëhershme, sipas tyre është fjala e vërtetë, Kurani është fjala e vërtetë e Allahut. E Kurani pohon se gjëja se libra të mëhershme u ndryshuan. Këtë e thot Kurani. Por kur në fakt nuk jep një përgjigje të qartë se kush e ndryshoi, kur ndryshua, vetëm thot mirë ata. Mirë ata që i shkruan me duart e tyre. Por pyetja është kush janë ata? Kur jetuan ata njerëz që i bën këto ndryshime? Prej nga ishin këta njerëz? Nuk ka kur farë detaje në Kur'an lidhur me këta njerëz. Ne do mendonim se nëse autori i Kur'anit është Perëndia i gjithdijshëm, ai do ta dinte se kur dhe kush i bëri këto ndryshime. Dhe do të na tregonte që ne ta dinim me saktësi, me siguri. Por përgjigja Kuranit për devijimin e Biblës është, nuk është as pak e qartë. Nuk na thot se kush, nuk na thot se kur, nuk na thot asgjë lidhur me këto. Dhe sfida ime për muslimanët dhe për Hoxhën Shefqet Krasniqi, nëse rastësisht e shef këtë video, është, nëse ti beson se librat e profetëve të mëhershëm ndryshuan, unë gjejtë ndryshuan, fjallet e Jezusit ndryshuan, nëse ti e besën këtë, kush i bërë këtu? Kush i bërë këtu ndryshime? Kur u bën këtu ndryshime? Andodhen këtu para se Muhammedit vinte, para se Kuranit shkruhej, apo mbas Muhammedit dhe Kuranit? Në tërgoni përgjigje për këtu. Ende nuk kam gjetur në fakt një përgjigje të sakt për këtë gjëra.
Hoxha në thëtë se ishin profetet, ishin rabenjit e tyre. Mi po kjo është tjesë komend i Zotri Krasniqit, lidrë me ajetin 7-9 të surës Bekare. Kurani nuk e thëtë këtë, Kurani nuk thëtë që ishin profet të rabenjit. A i thjesht e shtoj këtë komend. Por ne duhem përgjigje, nëse ti beson, nëse ju besoni se këto libra u ndryshuan, atëherë kush i bëri këto? Nga ishin këta njerëz, kur jetuan, vitet, vendet ku jetuan, në tregoni, sepse këto janë gjëra të rëndësishme dhe ne duhem të dim. Kurani na jep pak informat për motivin e këtyre njerëzve që i bën këto ndryshime, arsyen se pse ata i bën këto ndryshime, dhe sipas ajetit 79 të surës Bekare, arsyeja pse ata i bën këto ndryshime është për dobi të vogla materiale. Kjo është citim nga ajeti 79. Ata i ndryshuan, i shkruan me duart e tyre për dobi të vogla materiale. Por pyetja është çfarë dobi materiale? Për çka ke fjalën? Le të marrim për shembull një gjet që kemi në Bibël. Nëse Mateu, Marku, Luka dhe Gjoni i ndryshuan fjalët e Jezusit, çfarë përfituan ata materialisht? Çfarë dobi materiale kishin ata? Për ndjekje, tortura, burgosje dhe në fund në fakt vdekje të tmerrshme. Këto janë dobit e vogla materiale që ata i përfituan. Apostujt e tjerë që i shkruan letrat në dhjatën e re, për shembull Pauli, Pietri, Jakubi, çka përfituan këta? Çfarë dobi materiale kishin këta? Pauli dhe Pietri përfituan prerjen e kokës për gjërat që besonin dhe gjërat që ata shkruan. Pietri u kryqëzua me kokë poshtë. Pauli dhe Jakubi ishin ata që ju prej koka. Pietri u kryqëzua me kokë poshtë për shkak të asaj që i besonte dhe i shkruajti. Këto i quan Kurani dobi të vogla materiale. Kjo është arsye pse ata ndryshuan Biblën për të fituar këto gjëra. Pyetja është, a do të ndryshoje ti Biblën? A do të ndryshoje ti fjalët e Jezusit për të marrë këto lloj dobi? Mendoni mirë këtë. Kurani është shumë gabim në këtë rast. Nuk ishte kurfar dobi materiale për të ndryshuar fjalët e Biblës, sepse pasojat ishin të tmerrshme për gjërat që ata thanë. Le të vazhdojmë me pjesën tjetër. Edhe këto ndryshime edhe vetë i prenojnë ata. Këto ndryshime vetë i prenojnë ata. Sikur Zotri Krasniqi ta përmendë ndonjë ndryshim që ai ka në mendje, të na jep ndonjë një shembull, atëherë ne do t'i tregonim nëse e pranojmë atë apo jo. Mirë po, kë nuk jep ndonjë shembull. Por prap, pyetja është kush janë ata që i pranojnë të ndryshime? Zakonisht kur muslimanët thonë se ata vetë i pranojnë të ndryshime, ata i kanë mendje disa të ashtu quajtur të krishterë që janë aq liberal, sa që ata nuk besojnë në gjëra supernatyrore. Ata nuk besojnë që Perëndia komunikojnë me njerëzit, nuk besojnë që Perëndia i fol, apo i ka dërguar njerëzve fjalët e tij. Këta janë dietarët që zakonisht muslimanët i kanë në mendje. Dhe normal që mund gjësh njerëz të tillë, sa dush. Por këta dietarët, njëti dietar do të qeshnin me idenë se Kurani është fjala e Zotit. Kështu që duhet na tregosh se kush janë ata që i pranojnë këto ndryshime që ti ke në mendje. Por mbasi që Zoti Krasniqi nuk jep ndonjë emër, nuk përmend specifikisht ndonjë emër të tyre, atëherë prapë nuk mund të ja përgjigje kësaj sepse nuk di për kë e ka fjalën. Vazhdojmë me pjesën tjetër. Pastaj ai cili lexon Biblën, veçanti
Injilin dhe Jotën e Re, edhe shef katër Injilat, e i krahazan, e shef se në shumë sene, këta këndërshtojnë, binë këndërthënje njëri me tjetër. Ata që lexojnë, dhe Zotri Krasniqi, ata që lexojnë Jotën e Re, katër Injilat, e shohin që ata bien në këndërthënje me njëri tjetërin. Ju i nderuar, nuk është e vërtetë. Je plotësisht gabim këtë. Unë e lexoj Dhjatën e Re. Unë e lexoj katër Injilat çdo ditë. Ne kam bërë këtë për 18 vite tash. Vazhdimisht. Dhe diçka kur nuk kam gjetur ndonjë kundërthënie. Nuk shoh asnjë kundërthënie. Dhe ka mijëra, miliona njerëz atë krishterë që e lexojnë Biblën vazhdimisht dhe gjithë ditë dhe nuk shofin kundërthënje. Nuk është mirë të bësh deklaratat tila, nuk është mirë të thuar se kush do që lexojnë Biblën shef kundërthënje sepse kjo nuk është të vërtetë. Kështu që do të kesh kujdes kur je përgjigje tila, sepse unë mund të them, hej, unë s'kam gjetur kundërthënje. Kështu që do të kemi kujdes, le të vazhdojmë në pjesën tjetër. E s'ka mundësi Isa i dashni Zotit me tha një herin ka në 700 apo Musa tje apo Davidi, Davuda kërë dhe qofë kërë të regojt për gjarët pigat me hershëm kanë qenë të zami 100.000 ushtarë gjithë që të dhe kanë qenë 400.000, pa kanë qenë 100.000, cilë ka qenë? Se po thua shtu herë shtu? Kjo është pjesa që vërtet më ka habitur. Këta nuk e kam pritur nga Zotri Krasniqi. I dëgjoj shpesh videot e ti gjërat që i thët dhe ndoshta edhe për këtë jam habitur. Është vërtet e pabesueshme për mua, si thash më herë, që një person me një nivel të tillë akademik të bie në një nivel të pakujdesis për gjërat që ai thot. Po ta thosh të këtë një musliman i ri, një musliman që sapo është konvertuar në islam, apo edhe ka një zel të madhë, por ende nuk i njeh gjërat mirë, kjo nuk do të më habiste, por një gjë e tillë të thuaj nga Zotri Krasniqi është vërtet për të habitur. A i thët, se që dëgjuam, s'ka mundësi që Isa, ose Jezusi, me thonë se njëherë janë kanë 700, apo Musa atje, apo Davidi, kush do qoftë, kur të rgojnë për ngjarjet e pejgamberve të mëhershëm. Së pari, në katër Injilat që kemi në Bibël, Jezusi kur nuk fletë për këtë qështjën e ushtarëve apo numrave këtu. Jezusi kur nuk përmend 700 ose 100.000 apo 400.000, një gjë e tillë nuk ekziston në fjalët e Jezusit. Nuk ekziston në katër Injilat. Nuk e di nga ka marrë Zotri Krasniqi këtë ide, por unë ju sfidoj juve gjithve që të lexoni katër Injilat vetë dhe të shiqoni fjalët e Jezusit. Ju kur nuk do të gjeni një temë të tillë. Nikur nuk do ta shef një Jezusin duke folur për këto gjëra. Është kaq e thjeshtë. Thjesht merrni një gjë të lexoni dhe kur nuk do ta shef një Jezusin duke thënë se kanë qenë 700 ushtarë apo 300 ushtarë apo diçka të tillë. Pastaj Zotri Krasniqi vazhdon të thotë se e citoj këtu, kanë qenë të zami 100.000 ushtarë. Injilet e tilla kanë qenë 400.000. Po kanë qenë 100.000 apo 300.000. Cili ka qenë, pëse pëthu herështu, herështu. Prapë, nuk mund të gjesh asë gjë një Injil kër flitë për këtë gjëra. Ju vetëm që këtë nuk mund të gjesh në fjallët e Jezusit, për autorët e Injilëve nuk kur nuk flasin për këtë gjë në katër Injilat që kemi në Bibel. Kjo është qka vërtet në habiti mu, një besimtar i ri i krishterë që ka lexuar Biblën, do të ndëgjoj këtë përgjithë, do të thotë, hej, prit pak, unë sa po e lexova katër Injilat, edhe kur nuk pash një bisedë të tillë, kështu që për shkak e fjalën, i nderuar Zotri Krasniqi,
nuk mund të gjesh këtë në katër mëngjejt. Unë sfidoj Hoxhën e nderuar këtu, ose nëse dikush që e shef këtë video dhe e njef personalisht Zotin Krasniqin, thuani që ai të na tregoj, ndoshta në një video tjetër, ku flet Jezusi, Isa, sa kanë qenë 700.000, apo 300.000, apo 100.000 ushtarë. Ku gjendet kjo në ungjej që kemi? Na tregot lutëm. Por, e di që nuk mundesh, sepse një gjë tjilë tjesht nuk ekziston. Pastaj në fund në thotë se... Në të ndëgjojmë dhe në fund tash, fjallet e ti të fundit. Pinë këndër thonjë, së dhe që tjetë në esencë, në bazë, po, në esencë, në bazë, në esencë, të vratë, zëburë dhe njili, janë libra të shajta, të Allahu të zëgjel, që i ka zbirë të pejgamberëve të tyre, por janë të ndryshuara. Kja është gjëja e fundit që Hoxha në thëtë, lidhur me përgjigjen se a ekzistojnë originaliteti i Biblës, edhe a i përfundon të këndërthënë se ka këndërthënje, po këto libra ishin nga Allahu, profetët të vrati, zëburi, ishin nga Allahu, por janë të ndryshuara. Është shumë e thjesht dë bësh deklaratët tila. Është shumë e thjesht të vësh, po janë ndryshu pa imbështetur atë që thua me fakte, pa pasur shembuj, pa dhe në shembuj. Dhe nëse shembujt, apo këndërthënjit që Zotri Krasniqi ka në mendje, janë të njëjtë me atë që ka i përmendi këtu, më vjen keq, por kjo më tregon se, sinqerisht, Zotri Krasniqi nuk e ka idenë për atë se që ka Biblia në fletë. Kjo është e vërteta. Kështu që të bësh deklaratat e tila se Biblia është devijuar dhe t'ja për shembuj të ti, se unë gjejtë thonë një kanë qenë 300.000 ushtarë, 400.000, 100.000, 700. Kjo të rëgën një nivel shumë thjesht të një uris biblike të Zotri Krasniqi. Kështu që unë i kërkoj Zotri Krasniqi që tjetë me i sakt në përgjigjet e ti, që të kesh më shumë kujdes. Shumë njerëz i kanë syt, i drejtojnë syt të këti për të gjetur shpjegime, për të dhënë shpjegime, apo përgjigje për gjëra shpirtërore. Dhe ajo që ka bërë këtu në këtë video është thjesht jo sinqert, është jo vërtet, dhe në fakt jo ndershme. Dhe të ishte shumë e mirë si kur të thuash që nuk e di përgjigjen në këto momente, por me je pa kohë që të hulumtoj, që të kërkoj, edhe pastaj do të përgjigje më vënë, por të përgjigjesh në këtë mënyrë, sinqerisht mendoj që nuk i ka hije një personi tillë. Nuk i ka hije një personi tillë. Prandaj në fund, edhe një herë, dua t'ju përkujtoj gjithve që kurdo që dëgjoni apo i drejtoni syt tuaj për të marrë përgjigje, sidomos për gjëra shpirtërore që janë shumë të rëndësishme, mos u besoni njerëzve vetëm se për shkak ata janë të famshëm, për shkak se janë të popularizuar, apo e kanë raftin plot me diploma nga kolegje të ndryshme. Kontrolloni gjërat vetë, vini në test fjalët e tyre, sepse si që pam, gjithë do përse në mund nga bëj. Edhe Zotri Krasniqi. Edhe unë dua që edhe dëgjuesit e mi që i dëgjojnë videot e mija, që ta bëjnë të njëjtën gjë, që ti testojnë gjërat, se me faktet. A është realiteti ashtu, si që në themë. Në faktet janë qka është rëndësishme, jo opinionet apo mendimet të unë, kështu që keni kujtes në përgjigjet që i ndëgjoni. Kjo ishte e tëra për sëd, ju faleminderit për kohën që keni gjetur për të ndëgjuar edhe shihemi herën tjetër. Zotë ju bekoftë.